Io non... Capirai come sono fatta, no? Quando ti dico una cosa, no. Lo so, lo so. Po unë desha me kuptu nga Kristi, më tha mu, tha Juela, tha më pëlqeve shumë, tha se. Më kena kujdes mikrofonin. Qa thash, Ke dhënë dy tre përgjigje, tha që e ke qartësu shumë, tha, pozicionin tënd sot. Ti, tha, mos u mërzit, tha, se ato të thonë, mos u mërzit sensin, tha, fare, ato, tha, vetëm të ngrinë kështu, kur të thojnë kot, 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 kot. Po. Është vetëm pozitive, tha, Normal. për ty. Normal. Edhe? Edhe kaq folëm, i shpjegova faktin, i thash që Keni nejtë shumë? Jo, moj, Jo, mund kemi një 10 minuta. Jo, ne ishim të hëngër bukë, ju nuk ishit. Po. Thash që ndodhe. Jo për atë zot. Po kam nevojë jo për kend, Menova, jo, kuptoj menova. dinamikat. Po menova Më mos tha keni Kristi, je ndodhur fut, edhe tha keni. shumë, tha Juela, tha je fut, tha kështu. Fuqishme. Ato, tha, e bëjmë, tha, vetëm me tul, tha, se i thash, je mundu dhe me mu, thash, me manipulu situatën e luleve. Je mundu, thash, maksimum. Ajo, thash, ta tha troq ku e ka qasjen me ty. Ti, me situatë ma te si mundu me manipulu një gjë që unë e kam kry, tani e tuti e di që të të rri gati. E kupton? Po, bravo. Kjo, thash, ishte mesazhi që Brikena do me dhënë dhe ti, thash, je shumë i zgjuar, e kupton vetë. Edhe më tha sot, tha, te përgjigje, tha, që ke dhënë, tha, ke tregu, tha, shumë, shumë zgjuarsi.